Kryeministri Edi Rama dhe kreu i Kuvendit Ilir Meta zhvilluan takimin e përjavshëm të ditës së mërkurë, por këtë herë në kulmin e debatit për reformën në drejtësi. Biseda në zyrën e Metës zgjati për rreth 45 minuta dhe burime pranë Kuvendit, pohuan se çështja e draftit të amendimeve kushtetuese ishte në qendër të diskutimit. Kjo bisedë mes dy aleatëve kryesorë vjen në një moment tepër të rëndësishëm të ecurisë së reformës në drejtësi. Paraditën e ndjeshme, Komisioni i Posaçëm Parlamentar ka votuar në tërësi draftin e ndryshimeve kushtetuese me votat e deputetëve të mazhorancës, ndërkohë që opozita braktisi mbledhjen. Në atë mbledhje ishin prezente edhe ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, Donald Lu dhe Roman Avlautin. Një ditë më parë, kryetari i Kuvendit Meta ka vënë theksin tek nevoja për miratimin e reformës në drejtësi, por duke nënvizuar konsensusin me opozitën. Ndërkohë që Kryeministri Rama ka ripërsëritur qëndrimin e tij se ekzistojnë të gjitha mundësitë për zgjedhjen e një kompromisi politik që do të mundësojë votimin e reformës edhe me votat e opozitës. Por Rama ka nënvizuar se pjesa e draftit të reformës që flet për procesin e vettingut nuk ka asnjë shans të preket.